Titujt kryesor të gazetave e martë 19 dhjetor 2017, Gazeta Panorama, luftë në parlament, grushta dhe flakadan, zgjidhet krye prokuroria. Arta Marku zgjidhet prokurore përkohshme mes kaosit dhe tymuesve të opozitës në kuvend, balla jetë vota dhe nga PD, kush është krye prokurore e re. Nga përleshja me policinë të këpucët e kryemallit në Ramës, momentet e tensionit gjatë protestës, SBA dhune papranueshme, politikanët kanë frikë nga reforma në drejtësi, Rama, opozita zgjodhi tymin. Të përndjekurit emrat e rinj që marrin këstin e dytë të dëmshpërblimit. Vrasja për borxhin 30.000 euro, autori me leje nga burgu. Kanceri i stomakut, sindikon ushqimi dhe cilësia e ujit. Protesta në janar bie propozimi Berishës për djegjen e mandateve. Gjysma e Godës Plot dhe gjysma Bosh në përplasjen për kryeprokurorin. Zhdeshën në Shqipëri ushtarët grek. Rrojat e Taxhit, dy ushtar të shkëlqyer si Gazgjoka dhe Lulzeqa. Shekulli, dhunë brenda dhe jashtë kuvendit, protesta, mitingu për krasit e opozitës, konfrontime të ashpra me policinë rreth parlamentit, për gjake deputeti e LSI-s Flojda Kërpaçi, besnik Çela i PS-s Godet Kedi Mehmetajn, plagoset rënd efektivi shqiponjave, policia bën bilancin e të vetve, por harron qytetarët e gjakosur. Zgjidhet krye prokuroria, votimi në kuvend, Rama e PS shkelin mbi kushtetutën. Shkelet procesi zgjedhjes së prokurorit, Arta Marku zgjidhet me 69 vota, Balla voton me kartën e Polos. 8 dëshmitarët, si na grabitën maskat e bandës së babagjyshve, mbi cilën kushtetutu betua prokuroria e përkohshme, vrau mikun për 40.000 euro, i riu do të kthehej në burg sot. Policia e Shkodrës zbart ngjarjen e rënd, ku ju mor jeta Angelin Shkambit në kërkim Artan Koçeku, kreu i bandës së grabitjes karburanteve. Dashamir Kurti, fitimet e fshatarit Ferak që zëvendësoi duhanin me ulirin. Dëmshpërblimet, kësti 2 për 1700 trashëgimtarë dhe ishte përndjekurve, festivali Ermal Meta sërish në San Remo do t'ju habis. Gazeta Shqiptare, luftë brenda kuvendit, zgjidhet kryeprokuroria, tym në sallë, gjakja është parlamentit, opozita përplaset me gardën, Rama gjuhet me çizme. Arta Marku me 69 votat e majorancës, Basha Kryemadhi u shkel kushtetuta, në janar nisin protestat. SBA, iku kryeprokurori që refuzoi të ndiqte penalisht politikanët, reforma në drejtësi po zbatohet. Xhafaj u plagosën 6 policë, opozita u dhënuan 8 studente, Berishat i djegi mandatet e deputetve. Të përndjekurit politikë 2.000 trashëgimtarët që marrin paratë. Ndodhi, politikani Berisha bëhet edhe bodyguard. Shoqëria po polarizohet me shpejtësi shtresa e mesme drejt zhdukjes. Ferri i minierës në diktaturë, temperatura arrinte deri në 70 gradë, falja e taksave për 100.000 mjete, procedura dhe afati për të përfituar. Plum kokës 35 vjeçarit, autori dyshohet se u lirua me leje. Rrojat e Taxhit 40.000 duar si kurban për të bukurën. Shqiptarja.com. Mbaron epoka e Lallës, PD-LSI bashkë kundër kryeprokurore së re. Arta Marku votohet mes përleshjeve me 69 vota pro dhe me 2 kundër. Kuvendi zgjedh kryeprokurorin e re të përkohshme, sot hyn në zyrë, tension brenda sallës. Berisha përplaset me gardën, deputetët e PD-s hedhin tymuse. Monika Kryemadhi qëllon me çizme drejt kryeministrit. Jashtë, turma tenton të çajë rrethimin, plagosen 6 policë. Mbledhja e PD-LSI vendos val protestash pas vitit të ri. Zef Brozi, askush duhet lejuar të sabotoj reformën në drejtësi. Vizita pas Bruxellit, kryeministri Rama do të udhtoj drejt SBA-s. Deklarata e ambasadës SBA, iku kryeprokurori që refuzonte të ndiqte politikanët. Pasuria e Klement Balilit, policia heq 3 licencat e firmave të sigurisë së vëllezërve Balili. Proces verbal i diskutimit të 9 nëntorit 1945 u vendos 29 as ditë e çlirimit. Ekzekutimi në Shkodër, Shkambi u vrap për 30.000 euro në kërkim i liruar nga burgu. Gazeta Dita, opozita. Detajet që nuk u pa në televizion në një seancë histerizmi në parlamentin e Shqipërisë. Cila është e vërteta e votave që rrodhën nga PS dhe a u manipulua rezultati? Sa ditët qëndrojnë detyrë Arta Marku dhe cilat janë kompetencat e saj? Se SBA mbajti qarta skra dhe a vjen janari me pranga për peshqit të mëdhenj? Arben Duka, rrugaçëria nuk është trimëri, një mësim të mirë opozita mori. Për çare serioze në BE për shkak të valës së refugjatëve, Këshilli Bashkiak konsultim publik për projekt buxhetin. Lufta partizane nëpërmjet dhe intrigat e Xhelal Staraveckës. Fatura, formula e re, taksa e pronës për 2 vjet pagesa do të dyfishohen. Regjistrimi, praktika e detyruar 3 mujore, farmacistët që duhet ta ndjekin. Mbi brot shkullat e Mustafa Nanos në gazetën Serbe Danas. Gazeta Tema, Shqipëria ka një kryeprokuror të re. Arta Marku zgjidhet mes tensioneve dhe dhunës. SBA i tregon vendin Bashës dhe Kryemadhit, dënojmë dhunën dhe tymuset në kuvend. Reforma në drejtësimë në fund po zbatohet. Pra pas skenat e protestës me tym pa flak. Kush e ndali yrishin e opozitës drejt marrjes së kuvendit? Ish bodyguardi i Azemit, Berisha duhet futet në burg për vrasjet e Hajdarit, Xhindit, Santos, Trebickës, Vjedhit në Cez. Drogaxhin se rrëzojnë dot Ramën. Berisha si generali i një ushtrie të vdekur, Arta Marku një grua e rrëmbyer nga rilindja, revolucioni i lulit si kapitullimi pa kushte i opozitës. Monik, pse na nxive kaq shumë faqe në grave?
Lufta brenda dhe jashtë kuvendit, çfarë ndodhi dje? Antena brenda familjes Kunati bën analizën pse LSI ishte më e fortë se PD në kuvend. Persekutimi nga komunistët i austriakës në Tiranë dhe vdekja tragjike. Gazeta Mapo, tym dhe kaos në kuvend, PS zgjedh kryeprokurorin e re. Kuvendi ka votuar me 69 vota pro, 2 kundër dhe 2 abstenime Arpa Markun si pasuse të përkohshme të Adriatic Lallës. Seanca u shoqërua me tensionet e mëdha, ku në shumë raste u desh në rrymë e gardës, kryemadhi tenton të godasë Ramën me këput, Saljani dhe Noka hedhin tymuse në sallë. Protestuesit e opozitës tentojnë të mbysyjnë në kuvend duke çarë gardin e policisë. Risku sipas Moody's dhe politikat monetare fiskale në 2018. Ekzekutimi merr leje nga burgu për të vrarë, zbardhet vrasja në Shkodër. Roli përcaktues i investimeve të huaja direkte në Shqipëri. Opozita, protesta në javën e 2 të janarit, jo ndjekje së mandateve. A janë Shtetet e Bashkuara garant për kryeprokurorin e ri? A është vërtet e ekuilibruar dhe dinamike presidenca Ilir Metës? Zhdeshën në Shqipëri ushtarët grek, dosja Abila i Itali, prokuroria e Katanias mbyll hetimet paraprake. Si i shpëtoi sigurimit Monsignor Dr. Zefo Roshi? Telegraf, agalarët e sindikatave kanë grabitur 2.3 miliard euro pasuri, kuvendi arend lufte e qeveri opozit. Manipulimin e seancë, fotot dhe proces verbale zbulim vjedin e votave të opozitës, bala pranon përdorimin e kartave të PD-s. Profesor Fatos Klosi ish kreu i shish, protesta e organizuar nga opozita në kuvend, pengimi votimit dhe gabimit e politikës. Opinioni juristëve, Brigjera Kasmi, djegja mandateve jo tradhti, por dignitet dhe moral politik më i pranueshëm se shkelja e kushtetutës. Rafem profesor doktor Agron Fico, gjua shqipe dhe diplomatët amerikan kush janë personalitetet e ambasadës të cilëve u jepja mësim nga nëndin e dyshit dhe çfarë kuptova prej tyre. Ambasadori Williams, hapja katedrës shqipe në Pekin, shkencëtari gjerman dhe albanologu çek. Edi Rama dhe magjia e fatalitetit, ushqimet që po vrasin shqiptarët. 55, ditë zi për drejtësinë, Rama dhe forcat e tij të armatosura në parlament tentojnë të pengojnë fjalën e Sali Berishës. Reagimi i tribunit të demokracisë, Berisha, mohimi së drejtës së fjalës duke përdorur gardën në shpallje lufte në parlament. Opozita e bashkuar vendim unanim, val protestash popullore, protesta të mëdha në janar. Kryemadhi Edi Rama vdes nga frika kur sheh qytetarët protestues, ai duhet ikë në Bruksele të mos kthehet më. Votimi për kryeprokurorën e PS-s rrezon narko kryeministrin, majoranca mbetet me 69 vota. Shtëpia e Bardh së shkoa për bisedime me korenë e veriut. Analiza një rishikim afatmesëm i Abenomics. Gazeta Sot, Donald Lu jep goditje finale Lladhës, akuza se refuzoi të hetonte të zyrtarët e korruptuar, paralajmëron represalje në politikë dhe drejtësi. Protestuesit e PD-LSI sulmojnë parlamentin dhe konfrontohen me gardën, policia nisi hetime dhe arreston disa persona. Arta Marku zgjidhet kryeprokurore në kushte lufte, dështojnë tentativat bllokuese të PD-LSI. Rama shpërthen ndaj Metës, bashkëpunoi me PD-n pas kuriziton për të bllokuar reformën, hidh te gurin dhe fshihte dorën. Arkiva e CIA-s jasë ndryshoi plani i SBA-s për rrëzimin e Enver Hoxhës në lojë futën britanike, 8 agentë amerikanë u dënuan me vdekje. Basha të rriqet nga loja e LSI-s dhe del kundër Berishës, rrëzon skenarin për djegjen e mandateve. PS-i i kthen reston Ilir Metës, rrëzohet dekreti për tarifat gjyqësore, presidenti gati të bllokojë kandidaturën e Helidon Bendos në kryetëshish. PD-LSI në alarm, largimi i Adriatic Lallës, tym se sharje dhe dhunë në sallën e parlamentit, jasë u avodhën socialistëve kartat e votimit. Monika Kryemadhi, deputetja më radikale në protestën e opozitës, jasë si sulmoi kryeministrin e socialistët. Komedia e famshme franceze Boing Boing të fundjavë në Korçë. Çizmet e Monikës mbi parlament dhe kryengritësin deputet, suksesi plot i protestës antiperëndimore në Shqipëri. Shqiptarët kërkojnë një prokuror. Albanian Free Press, kryeprokurori tym pa flak në kuvend. Hitleri tjetër do të jetë arabik. Këtë shoqja Monika Kryemadhi, kur po dëgjoja muzikën e filmit Skënderbeu, mendova se do e psoja si ajo që u godit me shigjet në antena jashtë familjes. Mumtaz Drami, korifeu i skulpturës që Gjirokastra e mban në zemër. Infeksionet e bajameve në dimër si të kujdesemi për t'i parandaluar. Partizani rikthejnë generalin e revolucionit të kujtë Suleiman Starovën. Koha jonë, dhjetor 96, dhjetor 2017, dje gjak, dhunë dhe kaos politik në Tiranë, opozita protestoi furishëm në një përballje si 21 vite më parë në sallën e kuvendit, por rolet janë ndryuar, atëherë ishte PS kundër PD-s në luftë, dje PD-LSI kundër PS-s. Proteste forte opozitës kundër kryeministrit Rama dhe PS-s, përplasje, dhunë, grushta dhe gjak i derdhur. Gjaku i derdhur dje, gabim i madh historik nga PS. Petrit Vasili, Vetingu Vdiq, ambasada e SBA-s dënon dhunën gjatë protestës. Sali Berisha, opozita të djeg mandatet. Presidenti Meta dekoron Visho Ajazin. Rilindja demokratike, kryengritje ndaj mafias, si falsifikoi balla votat në parlament, Basha, vendimi unanim i opozitës nga janari në zvalja forte protestave popullore, dëshmia, policët më të roqën zvardha më lanë në mes të rrugës, mediat e huaja përplasjet forta në Shqipëri për zgjedhjen e kryeprokurorit, për gjaket e deputetja e LSI-s, Tahiri Seiti e Habile një hetim më vetën Katania. Dhëm për dhëm me kryehorin që i shpat luftë opozitës, forcat e gardës në urdrat e Ramës i bëjnë pritish kryeministrit në parlament. Integrimi dhunohet kushtetuta dhe demokracia, qeveria zgjedh kryeprokurorën mes dhunës dhe gjakut puç kushtetues.
Monika Kryemadhi protestuesve të vendosur ta ndalim këtë kryeministër kriminal. Ky është vetëm fillimi, ai nuk ka parë gjë akoma. Monika Kryemadhi, Rama është në gjakmarrjen shqiptare. Luan Rama, prokurori më i madh është populli dhe ndëshkimi i popullit do t'i marrë përpara. Petrit Vasili u dhënua kushtetuta e 21 korrikut që pati bekimin e SBA-s dhe Bashkimit Evropian. Klajda Gjosha, nga sot kryeprokuror është Edi Rama, vdiq legjitimiteti i Parlamentit të Shqipërisë. Deputeti i PS-s tregon forcë ndaj Mehmetaj. Bandat e Ramës duan ndaj deputetes Kërpaçi. Panorama Sport, rikthehet Starova, Partizani gjyq publik lojtarëve, klubi sondazh me tifozët. A duhen ndryshuar rrënjësisht lojtarët? Të kujt konfirmojnë trajnerin pas dorëgjes Bobi, falje tifozëve, bëni durim. Aliyev prish kontratën, Kuksi do Alveshin e flamurtarit. Treshja e artë e luftëtarit, Partizan të kemi shënuar 5 gola edhe në Tiranë. 1967, risitet vërtetave të Shqipëri-Gjermani 0-0, shpërfiturimi i Partizanit, turpi u ngjit deri në kalane Gjirokastrës. Ish trajneri Shkodran Vezmijani, vllaznia të bën me zemër, kanë humbur gjermë me vlerë mbështetjen e tifozëve. Krizat e Milani Gattuso lë futbollistët pa darkë. Juventus alarmi, Mandzukic përfundon me 13 qepura. Prapa skenat, kinezët kush spaletit për Championsin, Angli, City kontrat faraonike për Guardiolën, Gjermani, Bayern, Wagner kryen vizitat mjekësore. Sport Express, Gavazaj, unë nuk largohem, me sushori Skënderbeut kërkon fitoj titullin në Korç para se të mendoj për një aventurë jashtë Shqipërisë. Vit shumë pozitiv për jashtë Kuksin dhe Beogradin. Idrizi, arbitrat vetëm Maja e Aisbergut, Demiri kthen Starovën, Partizani humbet tifozët. Nuk pritet fundi i vitit, Aliyev prish kontratën, alarm total për të premten, mungon gjysmë informacionit e vllaznia. Luftëtari, revoltohen në Gjirokastër, fituam ne, merren me Partizanin. Spanjë, Ronaldo mbreti botës, por në Spanjë nderojnë Mesin. Itali, Interi para javës së ferrit, tre prova tregojnë sa vlen.